Në duke falendëruar s'pari herë gjithë juve që keni marrë pjesë në këtë forum të profesoratit, të stafit akademik, ndihmës akademik, administrativ, për këto çështje të rëndësishme që janë ngritur në peticion, por që u ngritën këtu edhe çështje shtesë. Ne kemi thënë në fund peticionit që këto nuk janë vetëm problemet e universitetit, por janë ato që kemi parë më thelbësore dhe më të rëndësishme në këtë moment. Pasi universiteti ka probleme ndoshta pa fund, por të trajtohen këto minimalistët një herë, pastaj të kalojmë të tjerët me radhë. Dhe e përsëris dhe një herë se kryeministri prapë vazhdon me teorinë e 7%-shit, 5%-shit, 2%-shit. Rritja 7% nuk është rritje. Universiteti, pagat e universitetit nuk kanë pas as indeksim. Nëse pagat e mësuesve edhe të tjerë janë rrit nga 7%, 10% çdo vit, universiteti ka ngeli bllokuar në rritjen e pagave. Prandaj i themi kryeministrit, mblidhi këto të gjitha herë se ke mbajtë dhe interesat, sepse s'ke indeksuar as inflacionin. Inflacioni është fitim për qeverinë, shumë i për popullin, po për qeverinë është fitim. Pasi tatimin ai mbi naftën e merr mbi çmimin e ri dhe aksizën e gjitha këto. Edhe ne dimë shumë mirë që u lavdru qeveria se ka rritur me 300 sa milion si rezultat i krizës të ardhurat. Kështu që përmendi palafoksi shumë bukur që ka hapësira qeveria që shtoi 20 milion euro apo 30 milion euro për universitetin. Nuk është se s'ka hapësira. Investimet strategjike qeveria e Kosovës vendosi të ndaloi vitin e parë, është viti i parë i qeverisë. Edhe vendosi të ndaloi disa investime strategjike dhe t'i kaloi investimet, t'i kaloi këto të ardhura në rritjen e pagat universitetit. Kështu që kryeministri në mandatin e tretë, në vitin e tretë mandatit parë do të rriste pagat. Edhe çdo vit tretë. Edhe tani ai nuk ka arritur as mandatin e tretë rritjen e pagave. Kështu që të heqë dorë nga disa investime të shqyrtura strategjike dhe të përqendrohet në investimin në paga, në mënyrë që dhe zhvillimi i vendit të visë rezultati i qarkullimit, se këto lek prapë kthehen atij me anë të taksave të tatimeve, se gjithë blejmë. Kështu që të dinë ne do qëndrojmë, do vazhdojmë me ndjekjen e kërkesave tona, nuk do të tërhiqemi dhe i themi kryeministit, ky nuk është kërcënim, por kjo është një kërkesë. Por se këtu kaluan ca pluma këtu apo ishin tuf plumash, simbolikisht ja ku janë aty, pra ne kemi protestë komplet paqësore, komplet të paqët, edhe një protestë shembullore, ndoshta s'quhet protestë kjo, ne kemi qenë tubim apo tubim intelektual profesoratit. Po quajmë protestë, meqense ka një emër tes kështu juridike, apo jo? Edhe ne do të vazhdojmë. I falenderoj gjithë këta, gjithë kontributet me fjalën e tyre që sollën një larmi idesh, edhe krijuan një performancë këtu të shembullit se si një intelektual i parashtron në mënyrë paqësore kërkesat. Por falenderojmë gjithashtu dhe median që kanë ndjekur me intensitet dhe ka rritur sensibilizimin qytetar për çështjen e universitetit për një arsim të lartë publik dhe për arsimin tërësi publik cilësor, në mënyrë që studentët tanë, të cilët gjithnjë më shumë nuk po vinë në universitetet tona, po po largohen edhe pasi fillojnë në universitetin, sepse shikojnë që ky është universiteti pa financuar, një universitet që është kthyer në klasë 13 nëse vazhdon me këtë tip financimi. Dhe kështu që në mbyllje, do i themi kryeministit, oferta 7%, 10%, 15%, 20%, 29% janë të pavleshme. Ne kemi kërkuar 30% si kërkesë minimale si vjet dhe 20% vitin e ardhshëm që t'i afrohemi dhe kështu e përmenda në fillim pra profesori mas shtesës vitit të ardhshëm 1100 euro do ta ketë titullin profesor më i larti. Profesori asociuar afër 1000 euro, doktori do ta ketë 900 euro, 800 euro. Kështu që dhe me këtë rritje ku do të përfshihen se s'bën dhe stafi ndihmës akademik dhe administrativ si një pjesë e qëndrueshme dhe sepse atyre u kanë rritur tash një 7% duket diku te 10000 lekë vjetra. Po unë besoj 10000 lekë vjetër në gjithë këtë krizë është thjesht një farsë. Në këtë prizë duke pritur kryeministrin që të bëj ofertën e tij ose të realizoj kërkesën e ofertës tonë, se ne kemi bërë një ofertë, se kanë përmendur për të tjerët që në vitin 2019 i kemi kërkuar dyfishimin e buxhetit arsimit të lartë si një shpëtim për arsimin e lartë. Dhe kërkesat i kemi ulur ne tani pikërisht duke nisur, kemi negociuar si thua me krizën që propozon kryeministri. Pra, duke falendruar edhe një herë, ju presim me datën 17. E kemi vendosur nëse nuk do të kemi një përgjigje dinitoze me vendimmarrje, me nënshkrim marrëveshje me kryeministin dhe tatuizuarit e tyre, e tij, sepse ai ka dhe varësi, mund ngrej një grup pune, mund ngrej një ekip, apo jo, ne do vazhdojmë protestën tonë, e cila me datën 17 do të jetë
në kuadrin e një, besoj do të na mirë kuptojnë studentët, të jemi qartë, sindikata punonjësve të universiteteve, që ditën e dytë të protestës studentëve i ka përkrahur, sepse kërkesat e tyre ishin komplet legjitime. Me datën 7 kemi dalë 7 dhjetor 2018 kemi dalë me deklaratë në përkrah publike, në mediat e dinë gjitha, në përkrah të kërkesat e studentëve, sepse në fund fundit mendonim që ato ishin kërkesa drejta, edhe kryeministri i pranoi si drejta, biles shtoi disa prej tyre, nga 5 i bëri 10, kështu që edhe për neve e theksoi një parafolës që nga nën kërkesa le të shtoi edhe ai zgjidh disa kërkesa tjera shtesë përveç tyre, është i mirë se ardhur. Ju falenderojmë edhe data 17, në qëse nuk kemi përgjigje, si që thamë, do vazhdojmë me, do të quajmë grevë si doni, ose bojkot të fillimit vitri akademik, dhe duke kërkuruar mirë kuptimin e prindërve të studentëve tanë. Faleminderit.